Edhe në Vlorë avokatët kanë bojkotuar ditën e sotme seancat gjyqësore. Bojkoti është menduar të zgjatë 3 ditë ku asnjë gjyq nuk do të arritë të zhvillohet për shkak të mungesës së avokatëve të palëve. Ashtu sikurse ishte paralajmëruar, edhe në Vlorë avokatët kanë bojkotuar sot seancat gjyqësore. Bojkoti është menduar të zgjasë 3 ditë ku asnjë gjyq nuk do të arritë të zhvillohet për shkak të mungesës së avokatëve të palëve. Në një intervistë për mediat, kreu i gjykatës së Vlorës, Skënder Haluçi, ka sqaruar se bojkoti sjell mos zhvillimin e rreth 140 deri 180 seancave në ditë, duke krijuar kështu një ngarkesë të madhe për zhvillimin e proceseve gjyqësore, kur gjykatësi kthehet normalitetit. Pa i paragjykuar të drejtën e avokatëve për të bërë greva ose për të bojkotuar seancat, kjo është bojkotimi i seancave nga ana e avokatëve është një problem shumë i madh, jo vetëm për gjykatën e Vlorës, por në mendimin im për të gjitha gjykatat të Republikës. Kam si gjyqtar mbi 10 seanca të cilat të gjitha do të shtyhen dhe kjo sjell pasoja të rënda në gjykimin e çështjeve. Problemi kryesor dhe më i rënd është në çështjet civile, ku mund të ketë çështje që janë zhvilluar me 10 seanca dhe për pasojt mos paraqitjes avokatëve dhe të palëve mund të arrijë deri në pushimin e gjykimit dhe çështja duhet të rifillojë përsëri nga e para. Haluçi gjithashtu sqaroi se i ka kërkuar kreut të dhomës së avokatisë gjetjen e gjuhës së përbashkët për zhvillimin vetëm të masave të sigurisë, të cilat kërkojnë zhvillimin e seancave në harkun kohor të 72 orëve. I kam kërkuar vazhdimisht të paktën seancat për masat e sigurimit, dresimin dhe caktimin e masave të sigurimit të mos bojkotohen nga mbrojtësit. Qykata duhet detyrohet nëse kalojnë afat edhe të lirohet të arrestuarit për shkak të bojkotit të avokatëve në seanca. Takimi që kam pas me drejtuesin e dhomës avokatisë tu më ka premtuar që nuk do bojkotohen masat e sigurisë dhe caktimi e vlerësimi masave të arrestit. Kreu i gjykatës së Vlorës u ka bërë thirrje avokatëve të mos bojkotojnë procesin i cili shkakton pengesa në punën e gjyqtarëve dhe pakënaqësi në radhët e qytetarëve.